Shkencetaret kanë zbuluar planete për jetë me të mire se TOKA. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Nga të gjithë planetet në univers, TOKA është padyshim më e mira për jetën, apo jo? Gabim. TOKA mund të jetë mrekullueshme, por shkencëtarët kanë zbuluar disa botë që mund të jenë edhe më të mira për jetën. Shumica e pretendentëve në listën tonë të planetëve të mbijetueshëm nuk janë ata që mund t'i vizitoni së shpejti. Ata janë shumë largë. Përpara se të fillojmë, një kujtese e shkurtër se mund të abonoheni në kanalin tonë duke klikuar butonin subscribe dhe unë të premtoj që nuk do të zhgenjesh, por do të presësh me padurim video në ardhshme. Shikim të këndshëm. Vendi i parë mbahet nga një planet 3000 vite dritë largë nga sistemi ynë diellor. I ashtu quajtur Ika. I 5715-01 duket se plotëson kërkesën më themelore që të lulezojë jeta. Ajo ekziston në zonën Goldilocks të yllit të saj. Pra, kushtet nuk do të ishin shumë të nxehta apo shumë të ftohta për të ekzistuar në sipërfaqen e tij, ky një përbërës kyç që mbështet jetën. Uji është likuid, por mungojnë shumë elemente për t'u konsideruar i mbijetueshëm.